Prindrit duhet të nxitojnë të regjistrojnë fëmijët në qertet e kryeqytetit, pasi afati parë i këtij procesi përfundon në 30 qershor. Përgjegjësit e qerdheve thonë se mesatarisht regjistrohen rreth 40 vogëlush në një ditë, statistikë që tregon për një interesim të lartë për të zgjedhur këto institucione publike. Arsyet, sipas prindërve, janë disa. E para, ekonomia, domethënë nuk është për private. E dyta, janë më mirë këtu. Kam pasur edhe nipin, është rritur për bukuri. Neve mbasi të bëjmë selektimin, nxjerrim listat e fëmijëve përfitues dhe pastaj bëjmë një takim ekstra me prindët që do të jenë të sistemuar në institucionet ku ato kanë kërkuar të sistemohen fëmijët e tyre. Dhe faza e dytë do të jetë prezantimi i institucionit me rregullat e si funksionon institucioni dhe paraqitja e dokumentacionit për katas. Prioritet për akomodim në qerdhe do të jepet fëmijëve me një prind, familjeve me të ardhurat të pakta, vogëlushve që kanë lindur me çrregullime të spektrit autik apo të sindromit Down. Në komisionin e posaçëm të regjistrimit ka përfaqësues nga njësitë administrative, kryesisht nga zyra e mbrojtjes së fëmijëve. Fakti që jam unë në rolin e punonjësit së mbrojtjes së fëmijëve është një gjë plus, le themi, me punën time kujdesem që të mos shkelet asnjë e drejtë asnjë fëmije. Kamera Ora News ishte në qerdhe nr. 1 të qytetit të Tiranës. Rikonstruksioni 31 qerdheve ka krijuar kushte komode për të vegjlit, por për bashkinë e kryeqytetit lind nevoja e marrjes ambienteve të tjera me qëra. Ka kërkesa të shumta, aplikimet janë në rritje, megjithatë numri i aplikimeve do na bëjë ne që të bëjmë realitet një mundësi tjetër në Tiranë, që përveç çerdheve që kemi aktuale, të shikojmë dhe mundësinë e marrjes ambienteve me qira. Nëse kemi gjetur çerdhet e Tiranës në gusht të 2015-s me një frekuentim mesatar ditor 1800 fëmijë në ditë, aktualisht ne jemi në 2200, 2400 deri në 2500 fëmijë në ditë. Prindrit, pasi të sigurojnë dokumentet, certifikat lindje, kartele vaksinave, duhet të kryejnë regjistrimin në institucionin më të afërt të vendbanimit të tyre.